është Dan Geci, edhe unë jem lind në Kosovë. Veç gjatë luftës, kam ardhur në Amerikë kur I kam pas 18 muaj, edhe që jam rrit atje në San Diego, ka Kalifornia. Prindëm kanë kthy në Kosovë cilën verës. Edhe janë konë shumë diferenca me Kosovë kundër San Diego. A me shoqni, a me familji, a me ushqim. Veç një diferencë të madhe është hapësi. Në San Diego nga Los Angeles të ki shumë dritë, light pollution, thojmë në anglisht. Njeri në qytet shë yje, që është njeri e malit e shë. Edhe kur im konë 10 vjetë, im konë në Kosovë, ka Kamenica, edhe jena konë në mal ka ora 12 edhe rryma o shuk. Edhe që ajo konë e pare herë njëtë që e kom pa Milky Way Galaxy, në Shqip rrugat homlit, në ajsen. Mas qatë eksperiencës, e kom zbelu një pasion për astrofizik. Për shkollë mesmes, e kom lexu libra shumë të astrofizikës, kom shku në Northwestern University me bo research, kom punu me Kepler Space Telescope, është një njoftëm që këshirë për planeta jashtë diellit, që jenë rreth tjetër yje. Kom shku në ligjërata në Chicago, si më konë rahat veç të mësu shkollë mesme, veç kom bo që kom mujtë me dalë për atyt edhe me marrë edhe katën më të fortë. Prindëm kanë nimu shumë. Babi ma shumë fizikisht, ma shumë për sports, më ka shti në natë. Edhe që ajo më ka nimu shumë, është një aphorism. Healthy body, healthy mind, edhe notë më ka bo shumë në qatë raste. Mami më ka ble libra, gjithë. Ma ka thonë kardën, numërën e kardet, edhe ka thonë që adin për libra kërës dosh me dhejmë ta me ble 10, 20, 30. Edhe halakëm në librarinë për ato vjetë. Në shkollë mesme kom mësu shumë. Edhe rezultatet jenë konë të mirë se shumë kom pas had a goal in mind. Kom nisë të lexu librat e astrofizikës dhe ata kanë përmen Universitetin e Princetonit gjithë. Për astrofizik s'ka universitet ma mirë, jenë ata tjertë të mëdhaja si MIT dhe Stanford, veç Princetoni është të njoftëm. Edhe pri vitit të parë kom ditë që kom dash me shku në Princeton, veç është letë. Është tash me mësu shumë edhe me marrë nota të mira. Si më konë rahat veç të mësu në shkollë, veç edhe kom dalë në për universitetat në gatë. Kom bo research në Northwestern, që është në Evanston, edhe kom shku në Chicago në Hyde Park, kom shku në për ligjëratat, edhe kur im konë 14-15 vjetë. Jashtë notat edhe not kom bo edhe kloba. Not jem konë captain, për 2 vjetë të fundet, 3-ën edhe të 4-ën, edhe më konë MVP për 3 vjetë. Veç vitin e parë që si më konë. Jem bo valedictorian në klasës, kom marrë scholarships për organizatat si Chicago Cubs. Kejtë sene me mujtë me shku me mësu në Princeton, me mësu astrofizik. Me vitin e 4, adin kom nisë të apliku, jo veç në Princeton, është tjetër universitetet, kom nisë të apliku për bursat. Universitetin në Amerikës është lirë, është problemi njoftëm, veç kom mujtë me shku pa pagu heq. Bursat dhe grantat ma kanë pagu kejtë eksperiencën e Princetonit. Në anglisht thirën full ride scholarship. Kur kom shku në Princeton, kom dasht me dalë pak pri qitë mësim, se veç shumë im konë one-dimensional. Kom nejtë në astrofizik, kom nejtë në shkencë, së më ka interesu shumë për literaturë, për feja, për telefarsene. Kejtë në astrofizik im konë. Veç Princetoni është liberal arts school. Adin ti mëson kejtë, të do, së në ka procent Princetonin veç të mësu fizika, matematikë. Do është me dalë në për art, arkeologi, arkitekturë, kejtë këtë sene. Edhe kom gjetë që astrofizika edhe shkencat më të madhe është romantik në subject. Adin ato pyetjet që i vesën edhe konceptat janë romantik, veç puna s'është bashkë romantik. Njeri do të me nejtë në office të bo shkencë kompjuterit edhe matematikë të nditën. Janë dhe pozicione që janë observational, veç të dosh me shku, dosh me jetu në për mountains në Peru, dosh me nejtë nga ato teleskopat. Edhe e kom fundos që kam ka interesu për astrofizikë është pyetjet mëdhaja. Edhe
edhe që shkenca është po mendojmë me të shpjegu në shqip veç se kam fjallët. So I'll default to English. The real takeaway that came with that transition from astrophysics to philosophy is that science is our best epistemology. It's probably the most reliable epistemology. It has the most products. It builds rockets, takes us to the moon, it gives us medicines, eradicates disease. But it's not the only epistemology. And then by epistemology, I mean a means of knowing. How you find things out, how you feel you know what you know. How you gain knowledge, any of that. And while it's our best epistemology within certain questions. Science isn't unlimited in its means. There are questions that are not empirical, that we can't test in a lab or falsify or verify. And some people, and I might have had this position before I went to Princeton, might suggest that those questions are less meaningful if you can't verify them. This is the position of the logical positivists at the turn of the 20th century. But I found something a little more valuable in being meta about it, in that I was particularly interested in how we can split these different epistemologies for different questions, and how we can categorize them and even be selective about which ones we should use and which ones are the best. You know, for anything that can be subject to experiment or observed, there's a scientific procedure that'll get us there. But for questions of ethics, for questions of metaphysics, for questions of faith, I think we need to create new standards of knowing and new means of understanding these things. And I think that's primarily where my philosophical work is aimed. Mas Princetonit, mas që jam diplomu, kom bartë në New York me vajzën, që tash jetojmë në Manhattan. Ajo është journalist për Opera Daily edhe unë jam kontribues shkencor. Unë që tash jam të punu në essays të filosofisë. Temat që trajtoj janë filosofia shkencës, historia shkencës, naturalizëm edhe filosofia antikeve. I'm not content settling for simply reading and writing, but I like to give the themes and the subjects that I study a little more attention. And so what I will do is I'll try to immerse myself in areas of interest. I'll travel to places that are relevant to the subjects, and whether that means touring different museums, different ancient sites, or even getting interviews with certain people, I do what I can to make the research more substantive, beyond, you know, anybody can scour academic journals, but I think you learn things that are far more original when you really go to these places. Might be something I inherited from certain naturalists, like Humboldt. But for example, some of my writings are on the pre-Socratic philosophers, and over the last 3 years I've gone to all of their major ruins where they lived, to varying degrees of insight. I went to Elia for Parmenides, Ephesus for Heraclitus, Abdera for Democritus. I got to go to those museums and even speak to some of the archaeologists that are there, really interesting insights on their behalf that you won't find in a journal. As for some examples, I have studied the scientific revolution, and I've gone to areas of interest in the lives of Galileo, Johannes Kepler, Copernicus, and many of the major figures that developed the scientific revolution. I have studied the pre-Socratics. I've gone to all of their ruins spread out throughout the Mediterranean Sea. I've taken some interest in ancient religion, whether that is the Old Testament or the writings of Homer, Orpheus. And so I'll go to the cult sites, the Panhellenic cult sites, or I'll go to areas of interest
within the Abrahamic faiths like Jerusalem or Mount Sinai. And otherwise, I've also done things in South America. I most recently went on a trip to Ecuador and Berlin to study Alexander Humboldt and some of the 18th century naturalists that play a much bigger part in the history of science than I think we give them credit. These earliest figures that I just mentioned, like Copernicus, like Kepler, like Galileo, Newton, they really dominate the major narrative, but a lot of science as we know it today is established by these other figures in the centuries that follow. For the last 3 years, I've been going on these trips and collecting a lot of material that I'm now trying to get out in writing and various other mediums like photos and videos. I take a lot of photography on these trips because I want to, ideally I'd like to turn them into a form of kind of educational storytelling. Whether that will become my career is an open question. I can see myself going into publishing, editorial work, but whatever I do intend to inevitably go into higher education and ideally pursue a PhD. I imagine that I would also go into professorship because, again, I think studying these subjects is only half of it. The other half that I enjoy, that I really get joy out of, is being able to communicate it with people. Because I think these are big questions that you can tackle from all these different mediums. It doesn't necessarily have to be science, philosophy, faith. I think we should use everything at our disposal. And I think we also need that dialogue. I think we need to have the barriers between these different epistemologies softened, while acknowledging, of course, when one is superior to the other. Jashtë profesionalis, jetaj me vajzën në New York, dhe jem tu adaptu, se qyteti është shumë ndryshe, edhe për Chicagos, veç po kënaqem, vrapaj në Central Park në mëngjes, shkojmë në vende të darkë, New York ka këtë ushqimet të botës, shoqëni kena për këtë pjesët e qytetit, edhe vi këtu në Chicago shumë, është të cilën 1-2 muaj, me I pa prind, me I pa vllahën edhe motrën, që I du. Normal që hala kam qef me shku në për këto, me udhëtu në për këto venet interesant, veç nisen, inshallah për 2-3 vjet, muj me pru vajzën në Kosovë, se hala së konë. Jena konë gatë najherë, në ka Italia, ka Greqia, veç s'na ka ra bashk jetë me pru në Kosovë, dhe shumë jam excited.